4 mars 2026. Një ditë mjaft e rëndësishme, kjo ditë e mërkurë, ku na mëson se si të veprojmë dhe kemi ato plane që kemi vendosur, e kemi bërë në mendjen tonë dhe kemi menduar mirë për të nisur diçka, duhet ta nisim që ta nxjerrim me sukses. Nëse lëm në hije, atëherë ka mbaruar gjithçka dhe është problem. Data 4, Afërdita tek Peshqit me gjashtëkëndësh me Uranin në Dem, do të thotë surpriza të këndshme, njohje të reja të papritura. Ajo që do thotë çështjet origjinale, dashuri me shikim të parë. Ka diçka mjaft pozitive. Ndryshime, ripërtëritje dhe ana ekonomike jo vetëm, do të keni dhe mundësinë për zgjidhje të mëdha që do të bëni. Kjo do të thotë.